Përshëndetje, sot kam vendosë mjau të regu dhe një recetë të fileve të pulave, për bërë si që na nevojitem janë, po ashtu të shoqëruara me perime, i morëm filetat e pulës, i ka marinu me këto melmesa që janë, pak veget edhe krepi kam furë brenda, me këtë fishek pra. Në tigan kam hedhur vaj edhe i qesim fileta, puls, në kavërdis. Kur t'i marinojmë, i lem të pushojmë, pra, kështu me melmesa. Edhe i pjekum tash. Në anën tjetër morim edhe një tigan, hedhim vaj, hedhim perimet, i kavërdisim edhe perimet, hedhim në perimet paq veget, pak krip, të vërdisë, i rëtëllona, të kanë tonë, të le, të le, pasë i përzina perime, në perime, hedhëm 200 ml ojë, ose shlak zanë, e lëm pak zyrë, ojka, me perimet, edhe këtu ja hedhim pak melmesa që është kjo e pozimeve me buter, me hudhër, me krejt, ja që jetë mrekullishme. Perimeve ja u hedhim, perimet ja u hedhim të va në tigan, ku janë fileta pulles, edhe i lemë dhe pak të zihën kështu. Në një tigan tjetër, hedhim po ashtu vaj, edhe i grina 4 patate, edhe një qep, i kavërdisim, kështu. Filet e pulës gotion, ka një shije shumë të mirë edhe janë me sosën e vetë, servohen pra edhe me patate ose makarona ose orez me qka ju të dëshironi. Rina patatet, mandej qepen, nuk e grina krejt im shto për së gjoni, se dhe hedhim krep, pak krep, pak biber të zi, të zhluar, edhe pak dhe bit, përzina patatët në qipën. Të duken fileta pulles me sosën edhe perimet, të gjitha
në një ben i ka vërtetim edhe shafetit edhe përrimit patat, pra me qep jenë gati për servim po ashtu edhe filetat e ujës me sos edhe perime. Filetat e pulës janë të gashme pra për servim, si dhe patatet e kavërdisura. Janë shumë të shishme. Edhe janë zbutur kur të kavërdisen, po ashtu edhe të zihen me sosin bashkë. Morim edhe patatet me tjetërën anë të pjatës. Muni pra me qëfar do loj me bo servimin me makarona, me orez, me qka t'ju kini qef. Ja, ta duket kështu pra edhe është gati për servim. Ju falim dirë, ju përshëndes për zëmërsisht. Miru, pofshim!